Sí, mi tonito te lo hace un clash, ¿vale? Tiene Wits Challenge. Ja është fitore, besoj se do t'i bëjmë. Më ka rënë epic chest, por unë nuk du t'a hapë. Po pres. Po pres këto kartat e reja. Kur të dalin këta epikët, do t'a hapë. Që të më zvënojmë i shumë, unë për dhe të lej pausë këtë video, edhe dhe të regoj vetëm në fitoret. Ja pra fitova dhe ndeshje. Shkojmë pra batle. Unë të lej pra pauzë, ju shikë një vetëm fitoret. Ja pra, unë të vasilish. Klan qestin e mushim për i dit, përse të kush ka të shirë të hy në klan, komentoj e post. Shkëm pra patle. Më pëllej pra paus, shkëm një fitore. Ja, pra e fitova kraft. Për momentin 0 humbje. E lem pra paus. Pra fitore. Pra batle. E hun nga këtë. Për jeshtë. E hun nga këtë jetë që. Rumba de cote.